Prej disa ditë Shijaku është imbuluar nga mbeturinat. Jo vetëm në rrugë, por edhe në trotuare, vjen re pirgje me mbetje, ndërsa vend të pozitimet e përcaktuara janë të tej mbushura. Deri tani, autoritetet lokale nuk kanë marrë asnjë mas për situatën, e cila është ndryruar në një problem për banorët. Ata ndihen të shqetësuar nga era e rëndë që është përhapur kudo, por më tepër nga rreziku që sjell dekompozimi i tyre në temperaturat e larta. Kreu i bashkisë Shijak, Elton Arbana, e lidh situatën e krijuar me marrëveshjen e munguar mes bashkisë dhe landfillit të Sharrës. Deri me datën 17, duke u gdhier data e 18, bashkia e Shijakut ka patur një marrëveshje me landfillin e Sharrës, sepse landfilli i Sharrës është më afër bashkisë së Shijakut si distancë. Kemi patur një marrëveshje të tillë që deri me datë 18 të depozitojmë mbetet që gjenerohen nga bashkia e Shijakut falas në këtë landfill dhe kemi bërë një gjë të tillë. Kontinjerët që ndodhen në bashkinë e Shijakut nuk po bëhet evadimi i tyre, por nga ana tjetër jemi në korrespondencë të vazhdueshme me landfillin e Sharrës dhe jam shpres plot që do të na lejojnë që t'i hedhim dhe 4-5 ditë këto mbetje atje, për shkak se është janë disa procedura që nuk mund t'i shmangim dot deri në lidhjen e një kontrate emergjente sipas një studimi fizibiliteti. Në funksion të normalizimit të gjendjes, kryebashkiaku shprehet se do të përdoret edhe fondi emergjencës që ka ky institucion, ndërsa siguron se problematika do të zgjidhet brenda pak ditësh. Bashkia e Shijakut ka një operator ekonomik i cili bën evadimin e këtyre mbeteve në mënyrë të rregullt, pra madje në disa njësi e bën dhe dy herë në 24 orë. Dhe ajo që po ju thoja është që deri me datë 18 ne rregullisht kemi depozituar mbetje në landfillin e Sharrës. Kemi një fond emergjence për 4% që e ka të miratuar çdo bashki dhe meqenëse është rast emergjencë, ne do ta prekim këtë fond deri në subvencionimin e plot nga qeveria, nga Ministria e Financës për bashkinë e Shijakut. Më rënduar, situata paraqitet në lindje të qytetit, ku është gjetur një zgjidhje në dëm të shëndetit të qytetarëve. Aty mbetjet digjen, ndërkohë që bashkia nuk ka pranuar të ketë lidhje me këtë akt, duke fajsuar vetë banorët e zonës. Janë disa banorë që kanë bërë djegjen e këtyre mbetjeve nëpër kontinjer. Janë në ndjekje të tyre, jam besoj që nuk do të ndodhë më. Derisa bashkia të vendosë të firmosë marrëveshjen me landfillin e Sharrës për depozitimin e këtyre mbetjeve, duket se Shijaku do të jetë i tej mbushur me mbeturina, ashtu siç prej kohësh po ndodh edhe në Durrës.